أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تداشر ليزر الموتر كده چيني السلام عليكم ورحمة الله سا إشتي برنجا بنجا ميريت الله صلى الله عليه وسلم نا لذي أمي برسونات تسيلات كيشين بورجة ده فدكيا اي كابلون ته پرپراسة تلاين بورجة تيره një dhimbje aq e fuqishme sa që pejgamberi alayhisalatu wasalam nuk ka dashur në njërit prej personave t'ia falë namazin e xhenazës. Tregon Abdullah ibn Jahshe i cili thotë se në ndodhin një rast prej rasteve në shoqërinë tonë në Medinë, që njëri prej neve vdiq dhe ne u përkujdesëm për gjithë paraprgatitjet e tij, duke ia lënë xhenazën, duke ia përgatitur xhenazën e mbështjellur me qefin dhe e vënduam përpara xhamatit për të falur namazin e gjenazës. Atë eftuam të dashurin Allahu që t'ja falë namazin e gjenazës këti personit. Kurse pejgamberi Allahu të pyeti për para se të e niste namazin e gjenazës. O njërës, a ka ki njëri borç? U paracitën poja Rasulullah, ki njëri i ka dikuj di dinar borç. Atëherë pejgamberi Allahu me ktheu kokën në anën tjetër dhe liroi ose u largua nga ki vend. Nuk deshti t'ja falë namazin e gjenazës. Ebu Qetada, radiallahu anhu, theja Rasulullah, qka bëhet në qofë se unë e marë përsi për borgjën e këti? Atëherë për nga merë i ktheu sërish dhe thamë, në qofë se ti e merë përsi për unë do t'ja falë namazin e gjenazës. E falë namazin e gjenazës e ti e vorosën këtë person dhe në këtë moment pejgamberi Allahut ju kthye Ebu Qetade duke thënë: "A e liron ti nga përgjegjësia e varrit?" Tha: "Po ja Rasulullah, unë e liroj atë dhe e marr përsipër." Kështu që kaloi ajo ditë. Të nesërmen më takoi pejgamberi Allahut në rrugë, transmeton Ebu Qetade radhiyallahu anhu dhe thotë: "Më pyeti: "O Ebu Qetade, çu bën me ato 2 dinarët?" "Ash ja Rasulullah, rasti i kufomës ishte dje. Kurse ti po më pyet sot, unë do ta pastroj ata dhe do ta rregulloj këtë çështje, por më jep pak kohë." Veç pak kohë dhe u largua pejgamberi Allahut. Kjo më bëri me dije sa të tërnatën e ka brengosur këtë çështje. Të nesërmen më takoi sërish dhe më pyeti: "Çu bën me ato 2 dinarët?" I thash: "Ja Rasulullah, e kryta." Tha: "Tani e ke liruar atë nga suali i varit. Tani e ke liruar lëkurën e ti nga zjarri i gjehnemit. Tani është i lirë për më të tje në varë." Ishte brenga e pejgamberit Allahut për borxhlit. Është breng e cila neve sot, kudo që jemi, duhet në brengos. Një gjumatë të mbarë dhe të pranuar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.